Megjithatë, ne do ta vazhdojmë edhe më tej këtë diskutim me ish deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Jorita Tabaku, e cila tashmë është bashkuar me ne në studio. Mirëditë dhe mirë se vini. Faleminderit ju për ftesën, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Zonja Tabaku, si e ka gjetur Partinë Demokratike periudha post vendoreve të 30 qershorit? E cilësuat fillimisht si një fitore, atë që ndodhi të dielën e 30 qershorit, megjithatë, a ka një rënje të entuziazmit ndonse procesi teknikisht u realizua? Alba, unë nuk besoj që mund të flasim për një fitore, sepse me 30 qershor ka humbur shumë Shqipëria. Me 30 qershor është realizuar një proces elektoral dhe zgjedhor fars. Shqiptarët e refuzuan atë në mas. Partia Demokratike kur nuk ishte menduar që kjo mund kishte ndodhur dhe që do kishim arritur në një situatë ku një dekret i presidentit do sfidohej në këtë mënyrë. Sigurisht që raporti ose BE-dirit i dha të drejtë qëndrimeve të opozitës, duke filluar që me faktin që dekreti i presidentit gjykohet vetëm në gjykatën kushtetuese, i dha të drejtë qëndrimeve të opozitës për të gjitha vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që ishin të njëanshme, të pabazuara në ligj, që Partia Demokratike nuk u lejua të marrë pjesë në komisione, që numrimi që filloi ishte në pikpyetje sepse shenjat e gishtrimeve të paktën në 12% të personave nuk ishin vendosur, në 12% të tjerë ishin vendosur dy shenja. Pra, ka një sër çështjesh të cilat ne kemi ngritur me forcë dhe u reflektuan atje. Po nuk besoj që askush është i gëzuar që ne arritëm në 30 qershor në një palë zgjedhje ku votoi administrata dhe disa militantë të Partisë Socialiste. Në fakt, se në pyetjen time kur ju referova fitores, fola për atë që tha zoti Basha pas zgjedhjeve vendore, e quajti fitore braktisjen sipas tij nga 85% e elektoratit. Zoti Basha me të drejtë ju referua faktit që sot 85% e shqiptarëve kanë refuzuar qeverinë dhe unë besoj që kjo mund të jetë një arritje e opozitës së bashkuar, mund të jetë një arritje e Partisë Demokratike dhe sigurisht një sfidë edhe për të ardhmen. Me 30 qershor, masivisht qytetarët vendosën që dekreti i presidentit Meta qëndron në fuqi. Në mungesë të një gjykate kushtetuese, qytetarët shqiptarë vendosën me pjesëmarrjen e tyre në zgjedhje që data e zgjedhjeve nuk ishte 30 qershori. Dhe sigurisht nëse ka diçka për të vlerësuar në atë ditë është pikërisht ky fakt, përgjegjshmëria, përgjegjësia e qytetarëve dhe njëkohësisht mos pjesëmarrja e tyre në këtë farsë elektorale. Pastaj, që nga ai moment që qeveria shkoi me kokforcinë e saj në zgjedhje monopartiake, duke shkelur ligjin dhe kushtetutën, të vetëm, duke mbushur kutit, duke uzurpuar komisionet zgjedhore, duke ushtruar presion mbi administratën, u besoj që aty ka humbur shumë Shqipëria. Të mos harrojmë që zgjedhjet janë një nga kriteret e Bashkimit Evropian dhe raporti ose BE-dirit për hapjen e negociatave dhe raporti ose BE-dirit do të jetë raport bazë për të vlerësuar. Raporti preliminar i cili u dha një ditë mbas zgjedhjeve ka qenë raporti më i keq në 20 vite për një qeveri dhe i ka dhënë të drejtë opozitës të paktën në 90% të çështjeve që ne kemi ngritur gjatë kësaj kohe. E keni cilësuar se raportin me tonet më të ashpra që vjen adresë Shqipërisë nga BE-dir. Megjithatë, çfarë pas kësaj? Duket se majoranca qeverisë kokforcinë e saj e çoi deri në fund duke realizuar qoftë teknikisht procesin e vendoreve të 30 qershorit. Çfarë ka ndodhur në datat 1, 2 dhe 3 korrik në selinë e Partisë Demokratike? E dim që ka pasur takime të vazhdueshme, por për çfarë? Partia Demokratike është në punë, është partia më e madhe e opozitës, është partia që do qeverisë vendin, është majorancë, siç e treguan shifrat. Ka qenë në punë duke marrë vendime për të diskutuar se si do të vazhdojë aksioni politik. Së pari me aleatët në një kuadër më makro, duke pasur parasysh dhe vendime të tjera politike. Së dyti me kryetarët aktual të bashkive që me të drejtë janë akoma në fuqi, sepse i dha të drejtë dhe raporti ose BE-dirit, po edhe dekreti i presidentit Meta, dhe së treti me gjithë grupet e punës që kanë punuar në terren. Ditën e zgjedhjeve ka pasur grupe pune në çdo qendër votimi për të monitoruar saktësisht sa persona kanë votuar në çdo qendër. Dhe kur ju referova faktit që u mbushën kutit, i referohen pikërisht të dhënave që kanë ardhur nga terreni, që raportojnë për një pjesëmarrje prej 15% dhe një detyrim të jashtëzakonshëm të administratës. Të cilat kanë qenë disa të dhëna tuaja të mëvetësishme të bëra në terren, të cilat i keni raportuar edhe në ditën e zgjedhjeve. I kemi raportuar në ditën e zgjedhjeve, i kemi të gjitha të identifikuara me çdo person që ka hyrë dhe ka dalë nga qendrat e votimit janë të pakontestueshme. Zonja Tabaku, a duhet të kanalizohen diku zyrtarisht të kontestime që keni në këto zgjedhje? Sigurisht që Partia Demokratike në çdo moment ka informuar ose BE-dirin
për çdo gjë që ka ndodhur, ju sigurisht shihni pjesën publike të denoncimeve, por një file shumë i madh me të gjitha denoncimet dhe me çdo gjë që ka ndodhur në terren, me vjedhjen e votës, me mbushjen e kutive, presionin mbi administratën, me manipulimin e shifrave që ka nxjerr vetë KQZ-ja brenda ditës, po edhe të nesërmen, të gjitha janë raportuar tek OSBE-Odiri dhe tek partnerët ndërkombëtar. Të cilat i justifikojnë me probleme teknike gjatë procesit, kryesisht me transferimin e informacionit me telefonatat. KQZ-ja, unë besoj që nëse do bënte diçka të mirë, do të paktën të heshte mbas ditës së zgjedhjeve. Kanë kryer një krim zgjedhor, që është një krim shumë i rëndë, që dhe në kodin ton dënohet rënd, dhe kanë manipuluar rezultatin zgjedhor. Është i njëjtë me ato që bën bandat në Dibër, në Durrës, në Elbasan, kështu që unë besoj që duhet kenë shumë kujdes për çdo gjë që thonë, për çdo gjë që flasin. Unë do t'jap dy shembuj. Në orën 11 KQZ-ja doli me një deklaratë ku tha që pjesëmarrja është 12%. E nxorën në darkë online, pjesëmarrja ishte 220.000 persona, ishte 6.1%. Gënjyen në atë moment. Dhe kjo është deklaratë publike dhe ato mbajnë përgjegjësi për këtë. Dhe u autokorrigjuan më vonë. U autokorrigjuan në darkë mbasi ne denoncuam gjatë ditës me shifra nga terreni, të cilat thanë që pjesëmarrja deri në orën 11 kishte qenë kaq. Në darkë në orën 10 bën një deklaratë dhe thanë pjesëmarrja është 21% dhe dha një shifër 670.000, ndërkohë që ajo shifër ishte 18% e votuesve. Të nesër mëngjes thanë kanë votuar 24%, 770.000. Ajo ishte 21% e votuesve. Pra në çdo moment KQZ-ja Dhe besoj e pat dhe shifrën e sotme të re. E pash 22.97%. Sigurisht që gjatë këtij procesi ne kemi kaluar dhe zgjedhje të tjera dhe e dim që mund të ketë reflektime, ndryshime, por kur asnjëherë nuk ka ndodhur që kjo shifër të manipulohet në këtë mas. Dhe ndërkohë që flasim, asnjë nga qendrat e votimit individuale, unë kam qenë duke kërkuar zonat e mia elektorale, sepse kam pasur grupet e punës në çdo qendër votimi dhe në këtë moment unë nuk i aksesoj dot, ndërkohë që kanë qenë online të dhënat për çdo qendër, ndërkohë që numëroheshin votat. E di çfarë ka ndodhur, Alba? Ka ndodhur që kanë vendosur një shifër a priori që do ta çojmë përqindjen e votimit kaq, në 23%, 24% për të bërë pothuajse gjysmën për ekuivalencë të 4 viteve më parë dhe janë përpjekur që ta shpërndajnë nëpër qytete, por nuk kanë arritur dot dhe kanë krijuar një kakofoni shifrash që dalin 5200 vota më shumë në Durrës dhe 1700 në urën vajgurore. Ky është një krim elektoral i rëndë dhe tregon dhe reflekton fytyrën e vërtet që ka sot qeverisja dhe shteti. Ju po flisni për një projekcion të paracaktuar. Sigurisht, shifrat që dalin nga kutitë e votimit tregojnë një projekcion të paracaktuar, tregojnë një presion të jashtëzakonshëm mbi administratën. Kjo ndoshta nuk është ushtruar në qendrat e banuara që kanë qenë shumë të ekspozuara ndaj mediave dhe qytetarëve, por është ekspozuar në masë në zonën rurale. Tirana në zonën rurale ka mbi 12.000 vota sesa 2015, ndërkohë që nuk është një investim, zona rurale është zbrazur, ka pasur një migracion të lartë, pra ka shumë faktorë që të bëjnë të mendosh që mbas 4 vitesh do kish pasur më pak vota, ndërkohë që votat janë rritur kur numri i votuesve është ulur. Ka ndodhur dhe në qendra votimi në qytetin e Tiranës, po jo në ato më në qendër që kanë qenë në vëmendjen e fokus mediave. Meqense po më flisni për presionin mbi elektoratin në kryeqytet, Tirana ka njohur 13.000 ose pak më shumë se 13.000 vota të pavlefshme në këto zgjedhje. Ndërkohë kemi më shumë se 45.000 në rang kombëtar. Është një shifër e pakrahasueshme me çdo vit më parë. Presioni që ka pasur mbi administratën ka qenë pa precedent. Unë mund të tregoj mesazhe pafund që më kanë ardhur nga njerëz të administratës që më kanë thënë që janë detyruar për të shkuar për të votuar. Kam parë familje që bashorti ka shoqëruar gruan për të votuar dhe vetë nuk është futur brenda sepse më tha unë jam në privat, tha bashortja punon në shtet. Nuk e kanë ndier këtë detyrim. Dhe kjo është një formë refuzimi që ata kanë zgjedhur, po më thoni. Dhe kjo është një formë refuzimi, kjo është një formë përballje dhe besoj që është edhe një formë sfide, kanë guxuar për të refuzuar presionin. Dhe kjo ishte qartësisht e raportuar dhe në misionin në raportin e Odirit, ku thuaj që presioni mbi administratën ka qenë i jashtëzakonshëm, si mbi individët ashtu edhe mbi burimet publike. Odir në fakt fliste edhe disa informacione të tjera të cilat me sa duket i kanë shkuar në orët dhe minutat e fundit dhe që si duket do të reflektohen në raportin përfundimtar të pas 2 muajve. Odiri ka reflektuar situatën deri në momentin para se të fillonte numërimi. Konferenca ishte në orën 3, numërimi kishte filluar orët e para të mëngjesit, kështu që ka shumë gjëra që lidhen me numërimin, po që nuk janë reflektuar, po besoj që t'i japim kohë që të punojnë. E rëndësishmja është që
dekreti presidentit sot nuk sfidohet, as nga parlamenti që është i legjitim, as nga kolegji zgjedhor, as nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. E rëndësishme është që dekreti presidentit sot është në fuqi. E rëndësishme është që shqiptarët e kuptuan që pavarësisht kokëforcisë të qeverisë, zgjedhje në 30 qershor nuk kishte, dhe unë besoj që ky duhet kishte qenë një sinjal për një qeveri normale. E di që këtu nuk po flasim për një qeveri normale, po flasim për një lider autokrat të tipit të Putinit, nuk po flasim për kryeministrin e Austrisë, kancelarin e Austrisë që dha dorëheqjen mbas një skandali që s'kishte të bënte asgjë me të, por në momentin kur Shqipëria është gati për hapjen e negociatave dhe pretendon për hapjen e negociatave dhe Këshilli është me 17-18 tetor, ne kemi diskutuar këtu po bashk momentin kur Shqipërisë ju refuzua për të disa të herë. Dhe morëm një rirekomandim të tretë. Dhe vazhduam përsëri me 17-18 tetor me shpresë që mund të hapen negociatat. Unë besoj që do të ngelet në ndërgjegjen e atyre politikanëve që sot janë duke çuar Shqipërinë në gremin, që janë duke marrë këto vendime të rrezikshme që po vendosin pikpyetje të ardhmen tonë europiane. Nëse Shqipëria do të ndahet nga Maqedonia, do të jetë një fatkeqësi shumë e madhe sepse Shqipëria do të izolohet dhe do të mbetet e vetme. Por a është kjo një peshë që rëndon mbi të gjithë klasën politike? Absolutisht jo. Partia Demokratike nuk është përgjegjëse për kriminalët, nuk është përgjegjëse për të sjell persona me precedent kriminal në parlament. Partia Demokratike nuk ka qenë përgjegjëse për vjedhjet e Dibrës. Nuk ka asnjëherë angazhuar rrjet kriminal për të bërë atë që ndodhi në Dibër, në Durrës dhe në Elbasani, përsëris dhe një herë treqarqet më të mëdha dhe që me gjatë ka ndodhur në... Pra, do duhet të mbajnë mbi shpatulla qytetarët shqiptar, po thoni ju janë kryesisht nga vitet e fundit. Sigurisht, unë nuk kam parë në këto vite asnjë rezultat teknik, pastaj të lëm pjesën politike të rezultateve. Ne këtu po flasim këto ditë për reformën e drejtësisë gjërësisht, për gjykatën kushtetuese dhe për SPAK-un, janë 5 kritere. Parlamenti Gjerman kërkon 7, 5+2, duke përfshirë dhe zgjedhjet. Pra, janë një sër elementësh të cilët janë në sit për të analizuar dhe për të vëzhguar, për të cilat mban përgjegjësi direkte qeveria. Folëm për respektimin e dekretit të presidentit që sipas jush po respektohet. Ka qenë dhe qëndrimi i kryetarëve të bashkive të djatha, me të cilët sot Partia Demokratike ka një ritakim brenda 2 ditëve. A do të ketë një qëndrim në unison që ata me argumentin dhe justifikimin se do ta zbatojnë dekretin e presidentit, do të tentojnë të qëndrojnë në detyrë? Është kjo rinisja e aksionit të opozitës, a nis nga kjo pikë? Unë nuk di të them se çfarë po diskutohet në këto momente, se ato janë në mbledhje, sapo ka përfunduar, domethënë kanë qenë në mbledhje gjatë ditës edhe dje. Kanë dhe një rimbledhje në orën 16. Por di të them që asnjëherë Partia Demokratike nuk ka për të sfiduar një dekret presidentit, nuk e ka sfiduar kur ka qenë në pushtet. Partia Demokratike ka pasur marrëdhënie të vështira me disa nga ish presidentët, po kur nuk ka guxuar që të sfidoj asnjë vendim gjykatës kushtetuese, asnjë dekret të presidentit. Ndërkohë që këtu shkelet kushtetuta, këtu bëhet normë paligjshmëria. Sot nuk është nën akuz Partia Demokratike, është nën akuz presidenti që është bërë palë me opozitën dhe po flet në emrin tuaj sipas majorancës. Juve më pyetët që a do ta zbatojnë dekretin e presidentit, dhe unë këtë po them që Partia Demokratike kur nuk e ka sfiduar një dekret presidenti, edhe me president të cilët ne ndoshta kemi pasur marrëdhënie jo shumë pozitive. Thjesht ka respektuar institucionet dhe unë besoj që përderisa e respekton ose bëjë Odiri, atëherë është detyrë dhe drejtë e Partisë Demokratike që të bëjë të njëjtën gjë dhe dëgjoj dhe zërin e shqiptarëve. Sot për herë të parë në Shqipëri ne kemi një pushtet që ka marrë qeverisjen, po nuk ka votat. Sot për herë të parë kemi një majorancë që është Partia Demokratike me gjitha aleat e saj, që është jashtë parlamentit, po që ka votat e njerëzve. Dhe situatë më atipike nuk ka pasur. A ja dha Tabaku këtë luks të marrin pushtetin pothuajse absolut pa vota? Alba, s'ka qenë asnjëherë qëllimi i Partisë Demokratike pushteti, qëllim në vetvete. Qëllimi i Partisë Demokratike është qeverisja me disa parime djathtë që ne besojmë deri në 2013 kanë funksionuar. Mua nuk më duket normale që të flasim për pozicione pune, për persona të cilët ndoshta mund të kenë qenë punësuar në një bashki apo në një tjetër. Unë besoj që zgjedhjet treguan që opozita vërtet është Partia Demokratike dhe forca më e madhe është Partia Demokratike. Nuk është e largët dita kur Partia Demokratike do jetë forca qeverisë. Me 30 qershor vetëm se është thelluar rënja e Edi Ramës. Ju pyeta për rezistencën e kryetarëve të bashkive të djatha, duke u ripyetur edhe njëherë nëse kjo shënon edhe rinisjen e aksionit të opozitës. Më bëri përshtypje një frazë zotit Basha në datë 30 qershor. Do t'ju çliroj shumë shpejt nga ky makt.
Makthi shqiptarëve është Edi Rama, nuk ka absolutisht asnjë dyshim. Mënyra se si do t'i çliroj shqiptarët është pyetja. Aksioni që ka nisur me 16 shkurt me djegjen e mandateve, protestat në rrugë, e shoqëruar kjo paralelisht me punën, me grupe punë, ne kemi diskutuar këtu bashkë, grupe punë në terren për programin e Partisë Demokratike, me grupet e interesit e kështu me radhë, do të vazhdojë dhe nuk do të ndalet asnjë moment. Kjo tregoi me 30 qershorin që deri tani ka qenë një strategji fituese. Sa më shumë pushtet akumulon Rama dhe në këtë moment ka akumuluar pushtet pa kufi, si askush tjetër, duke filluar nga drejtësia në legjislativ edhe në vendor, sa më shumë pushtet, aq më shumë pushtetit korrupton, aq më shumë pushtetit të bën që ti të fillosh ti jesh arrogant, ai ka kohë që është arrogant, dhe sa më shumë pushtet atëherë ka filluar rënja jote. Thoni se pushteti po dëmton socialistët dhe këtë do ta përdorni si favor ju për të ardhmen. Unë po them që për ne do të jetë sfida e radhës që të vazhdojmë atë që kemi nisur dhe ta përfundojmë sa më shpejt për të mirë të shqiptarëve. Unë besoj që ka një domethënie të jashtëzakonshme mos pjesëmarrja në zgjedhje, që njerëzit na e dhanë besimin për të krijuar frymën dhe është në dorën tonë që ta marrim dhe të vazhdojmë këtë rrugë që kemi nisur. Nuk është e lehtë, askush nuk mendoi që do ishte e lehtë kur u dogjën mandatet, po besoj që sot e kanë kuptuar të gjithë që po të ishim ne atje do ta legjitimojmë akoma dhe më shumë këtë majorancë korruptuar, të inkriminuar, që është e gatshme të bëjë çdo gjë për hir të pushtetit. Zonja Tabaku, faleminderit që ishit sot në A2. Faleminderit juve.